Rreth 1 në 5 fëmijë nisin të kryen marrëdhënie seksuale 14 apo 15 vjeç. Në këtë konkluzion ka dalë Instituti i Shëndetit Publik, i cili ka studiuar sjelljen e të miturve në shkollat e të gjithë vendit. Sipas këtij studimi, 5% e adoleshentëve janë vajza, 95% janë djem dhe vetëm 65% e tyre përdorin mjete mbrojtëse. Raporti i vëren uljen e moshës së kontaktit të parë në të paktën 1 vit dhe rritjen e numrit të adoleshentëve. Nëse vjet u raportuar rreth 14.5% një prevalencë për kryerjes marrëdhënie seksuale 14.5%, këtë vit ka shkuar në 19.5%. Ajo që vjet re është që në mënyrë absolute raportojnë shumë më tepër meshkujt kryerjen e marrëdhënies seksuale sesa vajzat, pra djemtë të rinj sesa vajzat. Tjetër shqetësim është konsumi i kanabisit, ku sipas raportit 36% e 15 vjeçarëve e kanë konsumuar atë të paktën një herë. Një fakt tjetër interesant është përdorimi të provuarit e kanabisit, i cili shkon në 10% tek djemt dhe në 1.4% tek femrat, pra është një raport 10-1. Ndërkohë që 11.2% e adoleshentëve kanë konsumuar alkol në mënyrë të rregullt, 3.4% e tyre.